Po, vallaj. Edhe pse të kom gjanë, ta thom prap. Jashtë s'ka lidhje, një fiton, Qa? ka asnjë problem. Vallaj ti për finale kom qef po problem, se ja ki bo vetës grupën, një Londra me Eljonën ta ka ba dhe je fundos. Veç pak, një Londra me Eljonën, pse Londra me Eljonën? No, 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 Kjo no, ka i veç fulo një ka do moment. me dojë që Po na du i me na kun qartësu, shumë po du me fake. qartësu Po një i Që aty kon, ko, more, po po normal fiksimi që i jët, kon, a për ki derisa ti del lojë Londra tone, dhe ja provon përveç se sene. Çfarë tu sene? jep Përderisa- zor, do Çfarë me thonë sene, ti e, krejt rrugtimi Benita? jët që të mrena u kon veç tu jep zor me dëshmu se sa fake është Po Eliona, jeni sa fake. fake është Po, Londri, jeni fake, sa po derisa fake ju është- thojnë edhe Po, opionista, edhe jeni nuk e fake. kupton Kaloni se në në momentin që ti karakterin thu e fake, u juaj. kur raporti Kaloni në gjithë me karakterin Klodin, e se ti pedon juaj. kaq shumë. Kaloni në Eliona, karakterin veç e një moment me juaj. mbloni të dhon Benites diçka? Po, Se ti hajde. po mendon për shembull, unë personalisht i pari që jam fake, po foli për Ti veten. fake, Po. normal, për derisa deri sot e ki majt lëndrimin afër, i ke thonë menimet mira, i ke Klodin. thonë je i fort, Klodin, më fal. Po, S- e, prapë e shoh plus, si plus, lojtar plus, fort, po. Edhe momentin kur o nominim i thu, po, ma ki thith energjinë. Ku është i tha që ma Ti ki thith ti energjinë? e No, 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 aprovove no, no, menimin no, e no, no. Dolces. Ti Jo, po, jo, po, unë atë menim se kur e tha Dolces, si që shtu unë atë rreshe edhe menim theshe Do- Po kështu. normal se Normal, te fol njëjtë në sot emër të edhe në Klodit, Prime, nuk e fol ke mohove, Aurora, çka njëjtë nuk edhe sot në mohova? Prime, nuk Çka nuk nuk mohova? Unë mohove shumë sen. mirë Ke e shumë Nuk mohove manipuluese sen. kur Ama thash Londrim, Sen Benita. A ta bonën pyetjen në Prime? Benita, Qa? veç një moment. Po, Klodi, Manipulimi a njëre një pyet nishi. përgjigjen teme në Po te, Prime? po tri herë ta bonën pyetjen ti Veç asnjëherë pak, nuk a tha njëre jo. përgjigjen teme në Prime? Po pas nuk tha jo, nuk është ashtu. normal. O, veç Si pak, konvenon, veç o një doj. moment, o, veç një moment, oj zemër, nëse ju peshini veten, që unë ju kom No, ngrit, no, unë ja. nuk kam çka më ju thonë. Jo, bre, Po, Londrim jam të të thonë që ta bon Okej, pyetjen. këtë qa asnjëherë po s'tha unë, jo. këtë qa unë po du me Okej, a thonë, mund me fol është qetë me fakt. përderisa jam të të fol qetë. Po jena larg dhe që kjo është toni jam. Jo se jetu nxe me Benitën e po Jo, kthesh edhe okej, mund të në jetë rregull, qasje, jena- jam lutem. shumë qetë për ndryshe. Okej. Thjesht do të më jap pak zor se me fol që shfoli zakonisht s'kam zo dhe më do të më jap pak zor. Hajde. Unë e tha shumë mirë në Prime. Nëse ka një herë jom bo si avokati tyne edhe që në realisht unë kom mujt me përfitu se jena me një lojë dhe esenca është me kthy vëmendjen ka vetja, qysh Benita e bën shumicën e rasteve shumë mirë që është mja jap dorën. Unë atë sen nuk e kom bo, kom Unë atë sen nuk e kom bo, kom zgjedh për shembull shumë herë me hesht, jo që m'ja përdor kundër, po që e kom vlerësu raportin. Edhe që une jom dalë si avokat, për shembull kur u kon situata që herë kom majt anë kështu, herë kështu dhe se kom jap një mendim real, që shumë keq për anës teme që se kom bo prej fillimit, Bravo, edhe është kam e fakt. penalizu kjo Po, pjesë shumë mirë. Ka. Bukur, bukur, ty, Mu. ty Okej, edhe po jena të Klodin. fol për mu. Edhe ajo del Po, që nalt, lëndrimi, në halal Po që qa të ke lëndrimi, frikën ti, po po që po lëndrimi, po që lëndrimi. Gjithë O, ka Veç vjen pak. ti si me Uroj fol, sukses, mbaron Që te lëndrimi, Jona, no, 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 ka no. justifikim që Je ti e nis femër, mbaron te edhe Jona, Jona. veç një moment, jam Po të ku je bisedu. vlla, Jona Ele. të don Dy, shumë. dalim Inshallah poshtë, të Ele. finale, po Bravo. ti Ele, veç çka një të ka moment. fiksu ty Për Jona ndryshe, vlla. O, për- bravo, Fiksim jeni në ngrit një trun femër, ti. unë s'po Okej. them sa të Oj keqe. Benita, për ndryshe te pjesa e energjisë, je shumë gabim, se Lëndrimi e ka thonë prej fillimit se nëse i ka shfrytzu qëta dy ose nëse më ka shfrytzu këta dy mu, jena shfrytzu mu kariku me njëri tjetrin me energji pozitive. Gjë që ndoshta kena funksionu shumë mirë me Valla, nuk e di, pozitivitet po që- e kështu. Qdo Jo, edhe fjalë që nuk i thëshe përgjigje jashtë. edhe. Qa? Qysh ben nuk i Moj, thëshe jashtë, që po ja, to e ka e, fol veç pak, jashtë. çaj ka do me thonë Po ti që se ki je ngu. ti ajo që indirekt ja ki bo gropen Klodit. Pse? Yes. E mbrojmë A, do, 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 veç do. pak, veç Hajde. pak. Shumë mirë e din mentalitetin, shumë mirë e din mentalitetin shfrytëzon. tonë në Kosovë. Po. E para, që shmunet me dal një djalë si, Ljo- si Klodi që e ka zgjedhur me bo që farë loje, që e ka lidhje jashtë, e në momentin që ti çohesh i tu dalë që s'm vesh, kur kjo është nominim, që mu më ka puthën Ja thash, mos tanin, ja kam thonë ma No, herët. no, më ka E puthën qaj sa ne në veç, penalizon apo ma më lën shumë veç se ju foli, të që ju apo keni më lën veç gjujt. foli, Po apo më lën penalizon. veç foli, Krese veç se len foli, me pse po fol, të ti e pengon. penalizon Momentin se që ti e thu, len këto më dok Klodi si mu do më ka pjesh puth, shfrytëzon veç për pak, veten Eli, tone. Momentin Ka që ti don mu dok këtu se e Jam ka të bërë folur ne, mirë, po nuk jam të është e folur ne, vërtetë. jam të folur Kaloni ne. karakterin Momentin, juaja, momentin, hajde. kjo është karakteri jem zemër, Bravo. prej fillimit të Vallai, shkon. ban temi, Edhe që ti e s'm vlerëson kuptu. shumë ku të konvenon ty. Bravo, hajde. Tjetra, nëse ti çohesh edhe thu Kur Klodi është nominim, to e pas parasysh sa mundet me pas që kjo ndikim Unë jashtë, se kjo është kom lidhje jashtë, thonë në që ky më ka faqe, nuk puth kom mu. thonë në E, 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 buz, në ti mu ma ki bo faqe. që në buz. Ti mu ma ki bo që në buz, që tu Londër ka shumë sene që ti nuk i Okej. din anena. E Që ti mu ma ti ki ja bo që ki në bo buz. gropën, që e ki Jo, jo, përmend, jo, i jo, provokim jo, jo, qëta jo, ku jo, bo jo, me jo. ty, Lëndrimi edhe e ka shku dash te me të nxjerr ty Klodi, fake. Ti je mundu Lëndrimi shukin ka tol me dash me qitë të nxjerr keq. ty fake. Jo, Se Klodi je ka mundu thonë e kum je fut në mundu faqe, lëndrimi. edhe unë kum thonë që Klodin Benita ka me thonë në qitë buzë keq. edhe o ka rënë. Jo, Jo, ti jo, jo, nëse jo, ja do s'o të mona me mirën nuk e drejt. E përmend ki hiç. gjetë Ti personin e nëse ja do gabum. të mirën nuk e përmend. Jo, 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 Nuk e veç përmend. pak, veç pak. Nuk e Veç përmend. pak. Nëse ja do të mirën nuk e përmend. Veç pak. Jo. Veç pak, Jo, Benita sta, Zena. ja, jo, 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 A po pengon e vërteta që kom e thonë që s'po m'del me fola, Mekaj, po a ban A ban me a ba unë Londrim një një pyetje Mekaj. dyve. Veç një Jo, moment. nuk ta lejoj si ti. Po je nëse mu me ma qitë doni të keq. mirën, pse keni Vet, përmend të dytë? Jo, Se je mu pranoj, me qitë se keq, pranoj, me o bot ka moda pengon kur- realiteti. Jo, Jo, Londrimi ka dash me të nxjerr se sa Hiç fake ti, je. Që përmend. Londrimi ka dash me nxjerr se sa fake je. A po m'del me Ma të fol, se faki do në se ty të lo me ti, fol. Ma faki se S'ka ti. ndodhur. Jo, jo, Pse zemra përmend eme, të me dytë? gjithë respektin jam bo Ja, ja, boss të ta Londër, përsërit, ma faki po se nëse ti ti nuk i ki, asnjëherë. nëse ti nuk ki sy, Ja, me pa kush ja, është Londrimi, nuk ja, vjen nga ja, ajo të me mblivdu mu në sy krejtve, me gjithë respektin, Oj, zemra se eme, ti unë e ty, edhe kur njeri pa- tenton me ti qelë syt, nuk e pranon. Çfarë qeni more syt? Veç pak, e din fort mirë se shumicën e rasteve, vallaj shumicën e rasteve sene që ki bo ti, ti kom thonë sy se kam njetin me ti përsërit. ka Po di. Po mëson ti Klodi, mu tap tap tap. Ajo ka nxjerr No, pyetje. thash, dishta me thonë, e, pyetja, unë e besoj që që ti gjithmonë më thu mu që nuk do të më i ra rreth rrotull, do të më kanë drejt për drejt. Po. E, ata ta bën një pyetje thanë ty, a i ke ngrit apo jo? Përgjigja ish dasht me kanë, po jo. Veç pak, o kush po më fol? No, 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 këta se pranoj asesi. O, jam Unë të nuk muna të me fol përgjigje po jo, pa e arsye që A do qysh e marrësh menoj. to? A do marrësh to? Qysh e menoj? Jo, Hajde, që besh tu to. im ka du me Hajde, nejt, jam besh to. brek. Hajde. Qysh, e, qysh e menoj? Po, Klodi unë atë sen e kum arsytu, nëse jo e shini veten, nuk e kam nërmen, nuk është Jo, përgjigje si shoh diplomatike. veten. Nuk është përgjigje O, dole ti komentu se O, ra- Unë veç jam pak, pi. o, veç pak. A, Le, Benita, që mos u mundo me manipulu, dredh, me- me se nëse manipulu, dikush që tu ja ka bo manipulu. grofen Klodit, je kon Je ti. kon ti edhe ajo. Harro, Ajo dhe ti. harro, Ajo dhe ti. Hajde, unë për harro. çka? Gropen ja kam ba Ja unë keni vetes bërë me që dy mirësinë ujë, teme. Fa, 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 fa. Me mirësinë teme, se ma ka thonë vetë motra jeme. Bravo. Motra jeme ka Qati thonë, po vetes, mirësia shumë. jote këtu mrena është keq interpretuar e keq përdur. Pasha Prej kujt Zotin u këtu e keq ki përdor e shumë keq Çka interpretu? ka bua pyetjen, a je biseksual? Që aty ti vetë se je Veç pa, robar, aty, jo, edhe jo, ky e jo, ka jo, ngrit. Benita, Po, ajo po, pyetje edhe nëse mirë, ish dash me bile. qiti kon Ajo keq. pyetje edhe Benita, mirë, bile. Benita, Mirësia ajo jeme, pyetje, ku nga- ka thonë vetë motra jeme, jam Vetë budall unë. Veshtohem Kinse jo. unë Ajo s'jam pyetje, ke të o zhyti jo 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 Klodin. Benita, Po, po, ajo edhe pyetje mirë, nëse bile. dikon kish pas me Po, qit po, keq, edhe të mirë, pas bile, parasysh me isha kon randi raporti ki- isha kon nëne. Edhe ajo pyetje u bën muajin e zdisa, mas e, që një Pa muaj e kusur. parasysh, këtu mblidhen Lebre Beni, senet, lebre edhe- Beni, mos fol kot mbledhen senet. Shfrytëzohen. Po lebre mos fol pa lidhje, këtu dinamika ndryshon brenda ditës, je tu fol. Je se ti e ke lujt atë rolin që po më- që po don me pas Klodin afër. Yeah. Edhe ty u ka të pengon që Klodi po të thot që me një farë mënyrë edhe ti ja ki po sherin. Se ti Ama indirekt Benit, je unë e mundu thash, ve- ti që vesh kishte një sekond, të bëj Londrim, vesh një sekond. Benita, Po, ti ke bisedoj, thonë, po thjesht mos më ti ke përfshini thonë këtu që një- këtu mrena, më ke pas njërin më të afër, që ma ke dash më të mirën se krejtve, okej. Nëse ti ja don më të mirën një personit, e din që për shembull mungojnë 3 javë ose mungojnë për me mbaru bigu, e din që keni pëlqim, e tu e marrë parasysh që vet ke akuzu këto mu për Për çka e situatën. kum akuzu në Po, lutem, ato? Po Benita Nuk e kum dëgjoj. akuzu Plus gjatë për gjithë javës pëlqim. bomben Benita, që po kom dëgjoj. çu, Pëlqim. bomben, Benita, po bomben, dëgjoj. s'dim na sen. Lutem. Fillim po diku e Benita, jam nale, shumë se qetë, po, se lutem si ka del dëgjoj. kërka. Jo Se cili vesh Jo se dëgjoni. je tu përmend sanet që po thu ke akuzu, por pëlqim nuk e kum akuzu, definoni sanet. Jo, edhe për pëlqim e ka Edhe akuzu. apet e akuzoj vlla. O, Qysh më ki qysh e akuzu. shef Pa dhe ana pse jo po thu se kam Me akuzu një për derisa shtrat vlla ti tu fol, Po për pse po tyre, vërtet? po as Pse kjo po s'ka vërtet? faj për derisa ti aprovon. Okej. Dy tiri tu dal, fake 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 fake. Okej, Benita, apo Ti dëgjon? që e Jo, lëndon ti ato më duket jashtë, ti e kjo ka që dëgjon. s'ka Se ti jo ka dhimbshmëri për pengon që femrën s'je në vend tonë, temin, si po s'kam femën çka që me të është, bosh, unë e që kam e bën shqetësime, tha. hiç, unë e kam respekt edhe mirë, bile se kur Benita. jetë Ti ti kum a shku je ka shtrat. tu vetë Kur që ti jetë? thu, ti ja ja Kur? të deli thot Benita. Benita. Edhe më deli të me fol mu për femën. Për ndryshe Benita është copy paste e Që je Leona. ka Në prekur. veprime. Ti je Copy one paste e ti Leona. ku shku Copy shtrat. paste e Leona. Kur jetë as kur s'ka në shku shtrat. Real, Benita. Kur ti je e ne Benita. 2.0, Veç krejt sene çka Kur? unë jam tu i O, bo, bushak. ti je tu i bo dy javë mas meje. Benita. So real. Edhe ti më akuzon mu për pëlqimin tem, sa real u kon pëlqimi Jo, jem, për që do t'i pëlqim, punësh për me kon gjestet kur. e tua, Hera pa, për gjaja gjestet e pa, tua, Benita. për gjestet Ti e mundosh tua, me tu ta përfitu si prej famën Benita. që i me bën. Klodin. Qysh duket Sa i ka vetja? plot që ta lejon Qysh ty duket me përfitu vetja? në O, raportin për tënd me mu, Klodin. për mu E ki s'ki bo Ore, mshit për gore, ato s'mund jam jashtë. shel, jo, je Për ljuj. merimin Fillimet tënd, prej ti s'ki javës mshir parë e për ki ato pas jashtë, problemin ti me s'ki Elionën. mshir Kur për ato Eliona me dy jashtë. sen s'ka pas ti, ki Baj. vendos mjë kop Elionës. Ai se ka Edhe pasur prej ditës populli shumë parë, mirë qysh gjestet nuk e i kop, tuaja, nuk je nal me një kur. shtrat, me Se një mashkull synimi që e jote, lidhje çka do që jashtë. fol është Tu i me hip nxjerr Elionën shtrat sa një më tepër. mashkulli që Po, e lidhje Eliona e jashtë. njeh E ka veten, pa krejt Eliona e din kush popullata. qa, e ti Jetu e nuk qitë mundesh me ftyrën zhyt, tonë të se vërtet unë kam që shoqëri me jashtë e njerë, kishe edhe bërë rri njëjtën shtrat, sen edhe edhe thëna mënyrën dhe më të folje e keqe. respektoj. Ti Benita Zena mu nuk mundesh me me mzhyt O, Eliona, për mund sene që shme ti mlan vetë mu si me që fol? po. Okej? Eliona. Okej? Jo, se është Po të kesh prek të fol mu. une. Jo, se o të Po fol me kesh ty, të po fol une. gjoja, synimi Okej. se ajo është me prek të one. Okej, ruje Jo, ka me për çdo shkëta përgjigje masanej. që Lutem, ja le jep flas mu. fund e Realitet, zemra unë të jeme. fol një Po ka realitet, meru me naj që ato santone. sene ti aprovon, Po esenca e tyre kjo është. ato sene edhe Benita. Klodi ti aprovon, nuk i faj veç ti. Po ti si Po, femër, po, do të mi jap po, limite. po, Sikur unë, po, o Jon, po, vërtetoje që je Po single, me ju afru edhe asaj për me hin fol bo se çka nishu do me s'merr to. vesh, pasha z- Edhe hin bo çka do. Nuk diskutoj vendimit. mo. Jo, nuk du me Qysh jo, fol. more? Ik, nuk du me fol. sa, Ti me nuk du mu me ke të fol. me fol. Ik. No, Me du mu me ke të fol. fol. No, jo, nuk du me fol. Se unë kesh të të fol që Sante, jo, nuk- thashem nuk dëgjoj. foli me ty. Po, zemër, Ik. se du i mora. Prite. S'po ndajshe. Jo, se nesër vazhdo pap, në kot, nesër në rejshë, po dal atje. Ajo ato bën me të Unë do të veç dëgjoj, po të them ti masanej vendos a mos me a me dëgjua jo, këshir. Nuk të ndëgjoj, harroj e pikam. Okej, veç po të them. Na, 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 na. Lutem, ti Jo, valla i shpirti jam Benita, nuk të ngana. Jo, si ja puna e hapësirë, heq. Kur ti hap syt, kur ti hap syt, që atëherë fol me Benki. Okej, Benita. Nëse don me respektu, respekton, për ndryshe Fal, zgjedh mos me mundesh me respektu. fol. Unë po të them edhe një herë. Hajde, Klodi, ti po më thu. Qa po më thu? Po unë po më le pra dëgjoj. Hajde dhe. Nëse ti Po. që ke thonë ke status është një çik që po shpreh pëlqim nuk është mirë për ty, apo jo, ma ke thonë Po. ti. Nëse ti më kishe pas mu aq gjane, ma kishe dasht O, aq... shpirti jam, unë sa Më bre s'kum të bot, flas, kom shpreh lutem pëlqim, Benita, më le të Kom dëgjoj. shpreh pëlqim edhe të kom lënë vlla rehat. Ti Kom më shpreh lon- pëlqim edhe të kom lënë rehat. Krijoni çka doni me Elionën. Unë si femën e këshilloj Elionën. Ma mirë ti dil publikisht, ndërpreje lidhjen me atë zojën jashtë, se ajo po mdhimët për një mes, se është femën edhe normal kur të shef frajerin e vet, një shtrat me dikon tjetër, zemra i dham. Aq Nëse shumë- të don për një me, Aq është shumë- esenca normale. Benita, aq shumë të ka dhimë që ti Ti ke me shkë mgu thonë mu, dolqes, ti me mgu puthja që ka mu, pas me mu e ndërpren dhe ja nis Ka diçka me Elionën. Për lojë. Ndërprejnë është që ma shumë ja bo hapësirën vetës. Vetës Benita nuk Realisht i po. bën hapësirë Thuj hiç. zemër Se ndërpreje që ku e lidhjen ka edhe bëhen bashkë. Hiç Eliona, mos tani se se ti që ku e hallin e ka kite Eliona, hapësirën po nëse e realisht e don kite Benita. vetja. Thuj djali, Endriti ndërpreje i i lidhjen a e zemër, faleminderit se për po pëlqen, bëhen dhuratën. bashkë. Në fakt, Benita dhe Klodi janë tërhiq mos pu, tërhiq mos pu, tërhiq mos pu, filloj maroj bigu. Ndonjëherë të litarin, të na bien Tani veshët ndalemi rehat. te tezja, Se që do me s'keni thonë është asgjë lojë. tjetër, Vetëm diskutoni e stër diskutoni e stër stër diskutoni po të njëjtat gjëra. Pa, po dëgjon çka jam tu i thonë unë? Jo, po diskutoj që është i një, po dëgjoj që është i njëjti diskutim. Sqarim, Hygerta, sqarim, më the, Hygerta, më thash, Hygerta. Pëlqimi, stër pëlqimi. Hygerta, Po Klodian. po ju s'po dëgjoni. Ju nuk po dëgjoni. Po dëgjoja deri Po tani, nuk e dëgjoni kam pra, me ty mësoni me dëgju, personalisht. se përderi Nuk e sa kam quhet me ty Benita, personalisht, thot, e kam me këta ju ta të kanë bo dy. grupen, unë e thash, nëse këta ma kanë bo grupen, beson, para se marrë lëndrimi këtu, me thona gjaj, thash, të njëjtën gjë ke bë dhe ti, edhe nuk është të njëjta kasetë tu përsërit, përderi sa dje erpytja, që kjo i ka thonë dolqes, puthje ja eme, a ka ndryshe, a ke dëgju këtë puthje para një jave, para dy javësh, para Jo, dy javësh, jo. mos fol kot, pra. Bravo, e pse Jo, se nuk po ras një flas pyetje, kot fare, pse lëndrimi se edhe ju a Eliona kanë thënë me pasi kot ke foli nominim kot më nuk baja. Se ka je bo tu fol grupen? kot. Jo, Se jam nuk tu është e fol njëjta kot situatë. fare, Klodi. Se jemi tu diskutu. bre, Jeni bo Çika, baja. Mundon me nxjerr Kur diçka është që shpreh dashurinë kjo? No, Jeni no, bo no, Është shpreh no, para no, no, 5 no, ditëve. Filloj, maroj No, no, bigu, no, jeni no, vetëm no. ju të dy E duke shpreh u para flakur, pesë duke ditëve. u Ai erdh sqaru. pyetje veç pak. Një Ai herë Klodi për tjerë pyetje njëjtat për mua. gjëra. Benita, Klodi tjerë pyetje për Po mua. te, Po pse po për xhelozon sa po thëm, lëndrimin në ku më raport me intereson mu Elionën? me bo lojë pëlqimesh? Si kjo në Shpepse. në përfundim Po të ty ku mi- kam penalizu këtu. Po, po ku më intereson mu me bo lojë pëlqimesh tu pas dikan jashtë? Se ti jeton, Po jo, do më bre. thonë, njerëz janë të të vlerësu ty për që të luj. Kash, Po- se ty tu ka po zbeja që ata, ajo unë jam të tjetra, thonë- tu merr me këtu. Ore, ku Po. ka interesu mu me dal Benita ndoshëm shumë me më shpreh dashuri? Që? A jeni interesi? Po, Benita si intereson këtë pikë loje. Po te kësaj po mu ju. Po, e dhonja, E. është. Se po kjo quhet sot je tu po të njëjtën lojë. Ç'është të njëjtën lojë? Me dyshu dashnin tem, si e kërkushi me dyshu dashnin tem, e kam daj Klodit, a se kam daj Klodit, e para e punës. Këtu hin hapësira që ti e ke leju. Po ç'është Këtu hapësira? futet Po kjo kjo ka hapësira. thënë që e ka thënë me fillim. Nëse Klodi ka thënë veç një sekond. Klodi ka thënë unë e di një gabim që e kum bo këtë, po nuk ma tha. Ore, Klodi, Nashta është kjo ku që përmenda hapësirën fjalën që e ka lojë? leju, që Klodi mu përmenda njoh fjalën për një lojë? lojë që Jo, të bo ti mes the. dy qikave. Qa është Ndryshe njëjta që ka gjë, kapacitet përsërit me për me bo Benitën, lojë ngre, shumë mos Jo, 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 jo. Nuk është Nëse as ka pak. penalizu dikush është vetë Benita me Elionën për pëlqimet e tyre. E jo lëndrimi, zemër, Jo se lëndrimi, lëndrimi jo. si ka... Ale Arura, analizat e tua të sakta. Normal që Po, do ta s'të debatoj. Benit. Po, okej, ka pëtin jashtë. Qa do me thonë kjo gjo? Unë jam të diskutu një gjo të re që ka ndodhë me to. Fakti që ka përmen putin, Gjithmonë erdhi e për ditë pyetja ka prej ndaj gjë publikut. tremi, diskuto dyve. Bravo, bravo. Po dhe, ti më thu mu, je të bo ngre mos e këput me Benitën. Po ku jam të bo në ngre mos e këput me Benitën? O, Klodi, Klodi, veç një moment, edhe këtu Klodi, do na zazja ndërhyj. Veç pak. Benita ka thonë Ka faqen, dalë boje kjo faqen. histori. A them E prime ky që don me nuk qit ka keq, pas raport ky si shoqëror me Londrë Benitën. që don me A them qit që Po, keq, ka thënë edhe opinionista edhe që jam tu marrë rri qëndrim. Oj, Benita, jena të Unë e fol për ceka qëtë sepse kjo po Jepi vazhdon e po aty. thotë që ta kanë bërë gropën. Unë e para se marr ta kësaj. Klodi. Realisht gropën ma ke ballë ti ty përmend Sa, çat puthje. sa herë ta kom bo që ti munesh me i stopirat që të sene. Po dhe- Pa marrë parasysh që është një, Okej, se ti prime-in vetë e kalum, ke çka çka tha ka bo motra opinionista? jote. Çka tha opinionista? Pa marrë Qa parasysh që është Benita? një, A se thanë po ditës opinionista, se në ardhë për një sekond, vete. Qa a thanë Benita? opinionista prime-in e kalum, Klodi është të tregu është të maj qëndrim I me Benitën. qëndrueshëm, po. That's it. Do no, unë Unë jam ty ju përgjigj kësaj për çka ndodhi Opinionistat sonte. kanë thonë që Klodi është u është u të era, është u u era. Hap çantën mbyll kuletën. Klodi është u tregu i qën, e qëndrueshëm për shkak që mundet me pas ndoshta pëlqim për ndonjënën, po prap nuk është tu e shpreh që e ka një lidhje jashtë po do me mbrojt. Jo i qëndrueshëm që ti për shembull ki majt nuk i lon hapësirë, ki i i tregu i qëndrueshëm. Se unë non stop ta kom bo. Klodi është të tregu qëndrim ndaj Benites në raportin që kanë pas sipas situatave që kanë rritur. Benita po ka Po, qëndrim, fal. Klodi, a di ç'është Pse moj Beniti vetëm akuzove këto në të përgjigja. Fal. Ju pretendoni me hedh akuzë. O Benit, po qa qëndrimi po mban në shpirti mo tani? Ti e gjithë kohës vetëm tu gris me Klodi, po Ti ke mban mujt qëndrim. Benitës m'ja dhon një mur kinez, prej fillimit deri në fund. Po, qa Me Benitën nuk e qëndrimi, pas valla? relacion shumë sa që për me lënë vete mu keq kuptu për këtë sene, për me penalizu edhe me orë me diskutu na për qitë pikë. Kjo unë këto, a di pse Jo kam po, rëndësi, ka po, shprehë veç pak, Benita me qitë pikë lojës ku jena na, është i shfrytzu krejt senet e mundshme që ke i ka mbledh për dy muaj ditë këtë. Edhe jo Bravo, jo veç bravo, Benita. Që që shko qenë, Edhe jo veç Benita. Jo veç Benita. Okej, unë jam Jo të veç fol- jo, Benita. unë jam të fol për qytet me A, ty. Po se cili, se cili këto. Benita dhe bo mas mirë ti. Ju, a, unë thash, ti ke përmend Benita më mendon puthjen. që se ka ditë që lopi është ashtu, e zgjedhi ke mu prek shumë prej lopit njovën e fundit. Jo, Benita i ka mbledh, apo më më dhe ju gju në momentin e duhur, edhe me për Klodin. Sa mundohet me ngre Klodin, mundohet me njënën dorështim, me njënën e ngre, se i konvenant që ashtu për lojën e vet. Po, sigurisht. Kaq. Është të bo lojë. Edhe kot thot që mban qëndrim, se vetëm tu gris me Klodin është gjithë ditën. Benita Po i rri larg, po i A rri ju jemi larg, treshe vetëm për larg sheshi nuk po se i ju rri. keni qenë me një treshe Me prej gjithë fillimit deri në fund ke respektin, ke i ka me ndru. gjithë respektin, Benit, ti Kemi ke shumë mundu nga që i përmejse, meseve, pa, pa. që i meseve, që ki lyt vëmendje tu i mes. Pavarësisht po, Klod, që- çka kena unë edhe ti, beson, mu s'po fulje. Jo, po nuk është Ma okej. mirë s'po fulje, se ke dhe s'u beson. Po jo, po a di çka është problemi këtu? Beson. Unë jam mundu, te kjo s'kam çka më lut as të ndjesi se unë nuk i besoj që ka dashuri. Unë Pse te ljo... merresh me të pastaj Klodi? Po ore sot e më hedhi akuza tjera, o Hygerta do të dëgjosh bisedat para se të flasësh. Po Pse merresh? Vëri Ore prap. më hedh akuza, unë do të përgjigjem. Çka je tu Po nuk fol? po flas vetëm për sot, më Po për sot është. Nuk po flas vetëm Prime-in e për kaluma, sot. shprehi dashuri. Ku Ndosë prime-in e- show. Po më përpara. Çka më përpara? Pëlqen, ajo Jepi ke pra, Ku ajo ke pëlqen? direkt çka po Asnjëherë s'ka bën. pas Ajo ke pëlqen. direkt çka po Jepi, bën, ajo bat, dit bat. ato. Nuk Po do të dhe? të dhon zot ty Raporti në sen. shoqëror, çfarë raporti Thjesht do të shoqëror, çfarë s'ka thënë? Raporti shoqëror. Okej. Po, të, po kjo është problemi pse motra ime mu ka thonë këto, mirësia jote ashtu keq kuptuar, tu keq përdor. Po, edhe Bravo, Klod, dhe kur ti na idealizuar që Veç ta një sekond. kuptosh që bon Edhe me na mirësi Klod, se kur ja janë në kena- Big kur kena Brother, nuk e zgjedh me komentu përjashta. qatë koment, qatë koment, qatë këshill të motrës tonë, këtë qa ke zgjedh me thonë ti? Çka kam thonë? Unë e di për çka, e- po, po, edhe unë të kum thonë, Klod, motra jote nuk i bëni të folja e Elionës, unë nuk e bota I ka me qitë ba. keq Elionën. Oj, ka ba. Jo. Unë më- jo, Oj, ka- ka pos të bëj Benita në atë pjesë, që atëherë u konë bash ajo që ka dalë me Benitën. Kush? No, pjesa e Benicë ka Ajo dalë ka masa nej. Jo, Beni... Pjesa e Benit, deri në atë moment me Benitën nuk ka dal asnjë gjë. Pas rrëfimit të e ka po mre di une. Pas Jo, gabim je, No. gabim je. A ka Jo. rrëfimi që aty? Mas rrëfimit ajo ka Jo, shpreh pëlqimin e gabim je, Bashkë me dashurinë. Limin e kena diskutu se po më kujtohet. Gabim je. Ajo ka ndodh me Beniten. Jo, jo, ka mas qenë anej përpara. orë motra Jo, pëlqimin e ka shpreh masanej. Përpara, Ajo jo, jo, pjesa që përpara. je, je tonight over. që Bisedën keni që unë kam pas me Përpara, Benitën kjo jashtë, e kam pas Që pasi që ka ardhur motra ti jeme. E dën, e dën mashkull për pare, qaj sen që tani na kena diskutu këtu që Benita po ka pëlqen për ty, tani ti që e don dëm trofime për ty një mu Benitës, kjo kam para se marrë motra jote. Apo. Po, po, po. Po, një prajmë përpara më duket. Hane nuk kanë ajo Edhe pjesë. qaj u kon Këtë premte fiks për nuk dy ka. qikat. Po. Thank you. Po, ama pjesa e Benitës nuk ka pas ti shumë mirë e din, që ajo ka, se bisedat i ka pas me ty, e në fillim ka pas fol me ty për pëlqim, masanej ti din shumë mirë që dy muaj asnjë zonë se a keni për pëlqim asaj. Kemi pas Ore, raport nuk po shoqëror, kemi diskutoj, bë unë e di hajgare. që Benita këtë po e luan, edhe po e luan nga, nga mëngjesi në darkë. Po. Këtë e kam shumë të Po qartë. e unë çka isha tu bë sonte, tu i Pëlqimin thon. mund të- mund Unë ta isha tu i ketë, thon. Dashni nuk ka dhe harroje. Unë i thash Unë Benita. e kam me ty. Po. Tani Benita thot, unë po mbaj qëndrim, nuk po i shkoj nga mbrapa. Ndërkohë gjithë ditën duke u marrë me ty, duke u ngrit me Po, ty, vesh duke ti të sekond. batuta. Po, bash për Tani, këtë arsye unë i atë e thash kuptoj. Benites, Kjo është nëse loja ti- asaj. Ti, ti, ti. Ore një sekond, nëse ajo mu ma nëse ajo mu më hedh akuza për Me diçka. Klodin. Hygerta, nëse ajo më hedh akuza, unë do t'i përgjigjem. Okej, ajo tha për gropa, unë i thash, realisht gropën edhe ti me këtë çështjen e puthjes ti ma ke bani gropë. Edhe tjetra kesh ti thon sot, nëse ti më ke aq shumë xhan mu, e nëse ma kesh dasht aq shumë të mirën, tu i marr parasysh që jena në Kosovë, si gjykohet për shembull, pjesa që keni lidhje është edhe një çik tjetër që shpreh pëlqim. Qysh mundesh ti me shtu një pëlqim tjetër me mbrit deri me shpreh dashurinë? Okej, Ka të kështu i thon. Problemi jo, unë po të them, ti ke pasur mundësi të zgjedhësh që Benitës t'i vësh murin kinez dhe mos të të shpreh as pëlqim, Unë ma- as të të griti, as të të thot, as të të provokoj, Po jo, as të puthja, po Benita as vete ka drejtja thonë edhe në prime, shejtani. edhe pse s'kam nejt me Klodin, unë vendosa me shpreh pëlqim. A jeni veç pak Unë po që të flas po du më lal? vazhdim, o A jeni- Klodi, a Po jeni nuk ka me vazhdu se ti prime Jeni e kalum. gjithkohës me grice, E më Gerta, burri a tha në dheu. javën e i qit prime e kalum, a tha opinionista, tha Klodi është të moj qëndrim ndaj ben raportit me Beniten. Të pse po më flitet që janë A të... jeni prapë veç të pak me një një mendimin me muhabet mu sot? këtu, që- A fillum prap? Kush? Në prime. Këto. A filloi Benita me me Elionën prap? Po çka t'ju bëj unë këtyne? S'ke që vëri Ore, muri kinez pra që por- mos të hapet mos e flas njëjta mo me është, po i asnjonën. rre- njëjti Mos flas mo me rreth asnjonën. Po, jo me asnjonën jo, me Elionën ke tjetër raport. Me Benitën po. unë- Qofse Një arsye ma shumë për vish t'ja dhënë vetëm murin për kinez. këtë A me histori. nani, Ygert, Dhe të kam pyesi nevojë- për Benit. Kam nevojë për ty. A e, më fal. A e, atë erdhi pse nuk e pranoi që ke ndjenja për Benitën? Po mu më pengon sepse ajo Nga ka shpreh erdhi? pjesën e puthjes. Si Është shpreh e bo për puthjen? lojë çdo Po sen, dhe i o ka thënë Klod. dolqes. Po që ta kesh të diskutu. Po ti të shpëtosh që të diskutohesh vetëm për femra Klodi, se ti ke kapacitet, ti ke zgjuarsi, ti ke bë lojë dhe ti përmendesh vetëm për goca. Po, Këtë po të them. Po, E apo, ke po e ti në di, dorë. por E veç ke një ti sekond, në Auror, dorë. po është zotin, ti, a mendon që unë e hi këto, tu, tu e tregu që unë e kam një lidhje jashtë, edhe në videoklip prezantimi, ti mendon që unë po hi këtu, po bëj një lojë me femra të dy. Po aty ku gabimi Gabrimi jam që birësia jeme, që kam dashur me rujt raportet Po që kjo shoqërore, është, po nuk dhe ka. që kjo është, çka kam me bo? Po nuk Jam ka. që shtu më rezdimi jam me ludi kujt, 100%. Okej. A me nënë, që në tash, në të qkja, a me nënë, se qarë pëlqimin që atë që të pikë lojës ku i na kona që e ka shprej, Benita për Klodin e ka bo për lojë, okej, tjetri sa në është. No, unë e Po di që- që ka pëlqimin. po që Momentin për kur e cilën ka lojë bë, e ka bë në kuadër të lojës. Po ngam, nuk po dhamë që s'ka pëlqim, pse mos të pëlqy ty, po qëri tjetri sa në është. A me nëni që e ka bo për me bo një dallim mes vetes edhe Elionës, për me qitë Elionën Kishe unë nuk i shkoj për mas. Që kja, a është Po, dhe- arsyeja? Që kja Po, është po unë ja kam pikërisht? thonë o jauror. Unë ja kam thonë se ka thonë vetë Lodhe Leonora. Ti ke zgjedh me bot kundër, sepse Jo. Ludot ka thonë mos e basi Eliona, se do ndryshe re largtina. Për këtë arsye po them, mos më thuaj që jena tu bo ngre, mos e Po kvot se larg është ti nejt edhe ajo dhe unë. Ju kena Ti nuk po besu kupton plotësisht çfarë që po nuk them mundi me unë. shkëput, se keni pas raport shoq në orë para se me fillu Po. një pëlqim edhe para se Po. u shprej senet. Me Benitën është krejt gjën tjetër, pavarësisht që e ke e vlerëson si shoqe edhe i kene gati edhe krejt, jeni shku Po shoqe, disa po çfarë janë thënë është Që kjo, jeni shku në disa diskutime që as nuk u dash më thonë fjalë që ju i keni thonë njëri Po. tjetrit, i ke kërku falje, ti të ka kërku aja thjesht, u dash m'ja bo një muri kinez për mos më Bravo. njofti, Këtë po si të klja, them. si klja me kapacitetin që ti e ki, me mençurinë që e ki, me senet që ti mundesh mi kriju vet, Ti mu mund njoh- Po, ja, dallohesh Auror. për gjë tjetër. Për një gjë s'jeni të kuptu, një person, edhe nëse ja ndalon komunikimin, pëlqimin, nuk mundesh me ja ndal. Apo kuptoni? Ç'pun keni me O, pëlqimin kur ti nuk jep vrasi hapësirë. veten o Që kjo është hapësira që Vrasi na thamë veten, vetë ç'pun keni me pëlqimin e asaj? O Klod, pavarësisht që unë ty të pëlqej shumë. Ti mu më pëlqen. Ti nuk je të njëjtën më as i ka hapësirë për me shprehun e që ato për ty. Se ti ki interesin për lojë edhe je i fokusuar te çmimi. Po Unë Benita nuk ka më ku me bën një- drejtën atë hapësirë me Po ja shpreh uror pëlqim për Benita ty. ka bën një moment ku unë realisht me të pasha zotin, unë ajo, përveç 2-3 shkëmbimeve të hajgareve, as pikë raporti s'kemi pas deri në atë pikë. E ka shpreh prapë se prapë pëlqimin në prime. Okej, Që ajo- edhe Alaudini u çudit. Ato Ja s'e keni ka pa Alaudini karo. që u çudit. Qyre, as Klod, ato se s'e esenca është që ti merresh akoma me pëlqimin e Benitës. Që kjo? Qa po t'intereson? No, nuk merret me Le pëlqimin e pëlqej, le Benites. vrasi No, veten. unë sonte s'kesh të marrë me pëlqimin e saj, unë e kesh të marrë me Jo faktin. sonte, unë po flas në përgjithësi. Pra, Gixhi Mixhi tuaja vër O, vër jo, vër bre, vër vër prime-in vër, e vër, kalum. Janë bër bozo Klod. Po prime prime-in e kalum, kjo e, unë e mora, unë e mora përgjigje që doshta për veti që unë Po jo se kjo, qysh mos me sqaru, ka shku ka thënë dolë që s'puthen me mu. Qysh më thu ti mos e sqaro. Kjo është një gjë të duhet Po, sqaruar. Klod, që ko është problem, që që gabimi yt, pse nuk e reagun dorë të nominime për reagon sonte? S'jam kanë mirë, më ja E, ka a zua për shese pse. që të ke S'jam bo kanë mirë se gabim? Leona Londrimin e kam pas kundër, dje që s'e kam prit. Që të janë gabime që ti ke bo prom. Po, që Po s- lënë more emocionet, e, a jeni Jo, normal. më se je në afër Keni finales, kalu o shumë Klod. sene edhe, atë sa mirë Iko, ti me le të bëj çfarë doj, të pëlqen le të vrasi veten. Mos u merr më. Po jo, Mos more- i fol më. Po dhe Leona Londrimi Mendo për realisht djem veten janë gjuj. tate, Le të Se flasin. Londrimi e pranoi që le prej të debatit që ken brashkullisin. tension me ty, masa ne mu gjujt mu me tension. Vete ka Po pranu. e pi tensioni tem më ka gjuhë dhe girtës. Po de, pa po kupton. Unë një ditë para nominimit se kam prit që dikush me më sulmu, sidomos ata dy. Se dhe Leona kur hini, vesh një sekond një gjatë tjetër. A doli biseda që ti pote me, Leo- e, me Londrimin, debati kishe, që për mene Leonën kishe ajo nalt, na dy, e, na dy e kemi qu nalt ato, çka tha diçka që ashtu në klip. Nuk e kom thonë, po atë ka dalë keq se ai debat u No, komplinu ke ndryshe. po atë kujtohet që ta ajo pjesë unë ta dhash përgjigjen. Ti realisht mundesh më thonë Elion se Londrimit, Po, sepse ata s'janë e kop. unë A e ka- pjasojnë akcent, Po e thash Arina. çat sen unë. Po. Po kjo ka himra, na ka dëgju vetëm çat pjesë dhe më ka sulmu mu. E unë e kështu i sqaru edhe kësaj që unë realisht nuk kam pas kur gjë kundër. A thash diçka kundër Elionës dje? Ai unë Asnjë ti kena sen. pas veç atë senën Po, madje. pa e thash unë diçka kundër Elionës dje. Jo. A ju. E kjo çka bani për një tavolinë? U ngrit, edhe nisi me sulmu mu. Se kjo tha, e ka marrë një si sulm. Kur e keni atë? E për çka buna? Kjo diçka me Si ti e Benitën, more s'ka si pas me sulm. mu. Po jo dhe, po që ajo bisedë që doli mes jush, ti e Londrimi, tu fol për qatë pjesë, që ti më po të thonë mu, treshi për sheshi si një kap kur, unë e thash, realisht, janë S'më keni këta... lënë me kry atë. Fakt tani më keni lënë, po atë ke reagu ti pa e kry une. Po. Se unë e kum thonë, në mënyrën që shdojnë mi po banorët këtë nështë edhe jashtë diçka që pret publiku se keni bërë dejsot edhe si kohije me bomba. Yes, exact. Ky ka kthy ka thonë, një unë e kum bo, po s'e ka No, po a e di që gjuna shke me puna, jo, jo, lëndrimin. kështu, ti di, kështu, dje kur thash tu, ti the, ju tre s'jeni kap, unë e deshta vetëm me të thonë që ajo gjë që ti po thu, i aplikohet Londrimit edhe Elion, se ata dy nuk janë kap kur. Unë e kam pas debate me dy, deshta me të thonë kështu që thuj edhe atyne, se janë ata dy që shpesh herë, kur kam pas debate me mu, e kam Po, mbrojt çfarë njëri thash, tjetrin. Po qatë se, kjo që te murë si sulm, e më sulmoj mu. Po ty tu ka do, po shumë mirë e the, kjo ka marrë si sulm. Tani, të Unë lutem, nuk u të them hedha, një gjë, Klod. nuk Po. u hedha kot kundër. Ishte fakt, je përfolur, je diskutuar, ke dal në prime gjatë gjithë kohës për historinë me Elionën, për historinë me Benitën, trekëndçi, kjo, ajo, më tha, më the, pse ma tha, ë, këto të dyja me njëra tjetrën. Është fakt ky? Po de, Dje të erdhën pyetje të gjitha për gocat? po. Atere, ti thua dhëmshuria, mirësia, drejshetani, ti e di ku ka ardhur. Po. Dhe ti kishe në dorë që në një farë mënyre me Elionën pak më ndryshe se e ke shoqëri Shuqe, i kena- më ma, sa afër mendo se sa se e ke Benita, pas por shumë dhe me shuqe. Elionën vendosen ca kufinj që ti si lojtar mos të njifesh vetëm për lojën me goca. Por të njifesh për kapacitetin, zgjuarsinë, elokuencën që ne ta dim gjithë. Po, realisht, te Benita, Rregull? kam pas unë diçka në kontroll? Si? Po. Ajo, po ke jo, pas. gabim e keni. Gjithse jo. Gabimi. Te kjo Jo, kam pas. Jo. Te kjo kam pas. Jo, jo. Pas te kjo. Si do Jo, që te të kjo më kam ngritet pas, në në çfarë kontroll, kush, Klod. sepse Si do që hapësirën të e kam më lënë unë, ngritet. te ajo nuk kam lënë hapësirë. Ato e ki puth, o vlla. Ik bre, ik bre, marrë do të me të ik bre. Ja, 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 marrë të vi. Marrë do të me të Po e ka puth. Marrë turp do të me të Ja, u te kot. Po e ka thu. A, Çka se thash, çka mos rrejta je që tash? Çka rrejta që tash? Po Jo, jo, Po mos po je. thotë s'kum lon hapësirë, po Jo, edhe jo. ne e ki lon një hapësirë. Jo, që nuk do Po, me sot thonë që që është busha, po hapësira s'bën me jo, mi se ajo qa kon do. kur u kon kjo keq. Ajo puthje. Po edhe ajo, pro, ajo puthje ka pas rëndësi edhe ajo pëshu si pyetje ndarë, pse po ma bëni si një gjë Le keqe. sonjën të shkruaj, Benita. Reagimi i Mënyra tij po bën se si si një po gjë puthje keqe. faqe ka qenë. Po okej, pro po e ceka në faqe. E njëjta gjë është, kjo e shfrytëzoj. Po puthje Kjo ja në faqe bëni tani të- Po bëni. që ajo është hapësira. Jepni rëndësi një Po edhe puthje që ajo faqe. është Ajo hapësira Po është puthje të faqe gjitha sa hapësira herë ti Hapësira Londrimit, është ka po, gjitha, çfarë kush do do me thënë fjalë, tani? do me Le, thonë le, për se puthja desë të qufën bukë, është si ke. Benita. Londrim! Ti pas ke puth! Po dhe më fiton puthin Ja Londrimin. kot. Bëni objekt, një puthje në faqe, puthje në dasëm, puthje në faqe, Ai, vonë tash. edhe kush e ha, e ha. E po që zul Klodit. Ai djali. Jo vlla heq. Haj bre shuj. Hiç mos i shkoni mas djalit, lënë rahat, te të lun lojën e vet. Se boll e keni marrë në qafë, tre muj rrasht. E keni Jo në fakt, në qafe keni marrë ju të dyja. kush ju të Në qafe keni marrë ju të Po, dyja. Benita, se dikush e Ti ka dhe penalizu, Eliona. këto janë pëlqimet Në e qafe juva. keni marrë ju të Që dyja. E keni nxjerrë gjithë Big Brotherin. Mos i shkon Se venu ti djalit, vetëm me mos i Benita. kish konvenu djalit, Se jo djali në kishit pikë loje, stopet. Ti ja përshe ti ja ke arrit qëllimin edhe po të kesh fytyra Beni. A përshe, po nuk ka lidhje ti Une thoj po po kjo ka kishi- lyra jem pranohe, por që ke Zemër, penalizu ti me une pëlqimet po e tua kishi dhe me djalin, ty, pe njohin une si po pëlqime kishi me me ty, ty, femrat pe që njohin ishtin hut prej ka teje. mas edhe O, i ki i ka ti analizat. ku duon e kot. Kot, ta mishti ku duon. I ki analizat. Leone kur ishti unë të di pse pishti edhe çka po tham, jo si puna jote. A, ej, Jo si puna Aurora. jote me qitë kryt një stak edhe mu qu qysh me bo loj, qysh me shprej pëlqim, qa me bo, qysh me bo, tek me Aurora bo. me pëlqime Kaq. kur Benita s'ka bo ai O, ke gore bo me loj, ke bo ndjenja. loj, ke bo kur- loj, ti me Po pëlqime ti dhe e me ndjenja femën, tua ti me pra qesh si e ato femën fej, momenti se që je akuzoni fej. femën. Lojë dhe vazhdon të bësh Ajo lojë. që sa më intereson opinioni. Ma atë po mbahesh deri në finale. Qa ke bo ti munosh me gjuhë të tjetër kush? Mu Nuk, po sa më në fakt, intereson kjo sene opinioni vlerësojnë ti gjysmë hiç finale, për nuk derisa vlerëson për mu finale, Benita, opinionistat gabim vënë je. reale për kundrazi krejtve këto. Hiç sa më intereson opinioni. Jo. Besom, Jo, gabim je, besom je shumë out Sene je. që i ke bo ti munosh Out me je. atë tjetër Pëlqimi kujna, jam po ose munosh me atë dashnia tjetër- jeme për Klodin është Jo, shumë nuk i, reale. nuk i. Për derisa i Dashni thom, s'ke, për derisa fare, i thom fare. në dorë, Dashni Për jo, derisa pëlqim po, i thom- dashni, harroje. O, Ygi, moj. Pëlqim po, Po mos u bë dashni e pse jo, po i skuthe? Dashni jo, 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 Mos mi skuthe, po ti Ygi. them sy u boll, kemi keni mësu fjalë ju skuthe. Po më mësun, po mësoni ju skutlikun. Boll, o boll, se kemi folur bashkë që nga Ygi. kryet herës, vetëm mua s'ma Ti e e dot. ka në para, Vetëm mua ti e s'ma ka në e dot. para. Dashni nuk e, Ygi, ti e pëlqim ka ke në dhe po e para përdor që për e ke lojë. di që Po ka fiton pëlqim për për veten dhe po e Klodin. zhyt aty Nëse Je je ka me në çaj e para çaj që e që ke pëlqimin di për që veten ka dhe se pëlqim kishe për përdor për Klodin, lojë, vetëm Ygi, se as ti nuk e e kishe para përmend. ke di As nuk e Ygi. kishe thënë që E mos për para. brena. Jo, Ka, shpirt e ke jam. përmend për lojë, Se jo se a e di që kom djali e kom qit- dika a jashtë kom dhe nuk qit munesh ndaj me marrë. Klodin Diçka keq që mbrapsht kom shprej prej tina, pëlqim. prapë që zgjedh me përdor Kur për lojë njët se kom pëlqimin e qit tij. Klodin Edhe keq. Ke menu që me qit sene bën Keq e diferencë keni nxjerr, me ju e te keni dhe zhyt, jone. ju të Normal, dyja. edhe po Ti e dhe Eliona e e keni zhyt. E keni zhyt. Hajde, hajde, japni, japni. Hajde, hajde. E keni japni, japni. zhyt. Ti dhe Hajde, Eliona, japni. të dyja. Japni se s'po keni situatat ju, ja vesh po do të mishti i hun tjetër ka. Ti Jo, ta në punën fakt, me bajat, unë jo, e në ka fakt, me plani me lojra sen çiftesh nuk e bëj dot, Bravo, Benita. Hygi ti s'po Po, ka ke të pas drejtë, sens, po ke ka të drejtë, Krijoni nuk e diçka kam vlla. të aftësi, Mos i shtini edhe të analiza mundësi. në hud, Ty vlla, t'u dha, ty që si bravo ta qoftë, thojnë. Po shkon deri në finale me loj çiftesh. Bravo, unë se bëj dot, as kam pas mundësi ta bëj. O më hygi, po çfarë loj çiftesh E më loj hygi? çiftesh. Jo, më hygi, Jo, je me shumë që gabim më hygi. po na tregon ti Mi je situata shumë- që po ndërhyj. E po çka me bë, Situata, Benita sigurisht është që lojën reale, tonë unë nuk e Benita bëj nuk dot. din me As rrejt, finale nuk e bëj Benita dot. është realiste, Rregull publiku e është ka e pa vërteta që e Benita madhe. nuk Po të rrejt. e ka bë publiku, Benita e ka bë realiste, Vete ke bë lojën tonë, Klodi, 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 realiste, Asnjë gjë realiste, Asnjë gjë. Benita realiste, Asnjë gjë po ju djega, Asnjë apo ju gjë. djega, apo ju djeg Asnjë që gjë Benita s'ke reale. realiste e vur opinionin Çdo që gjë është e kemi marrë një olja qëllim apo caktuar. grana. Privetit kur tjetë ka Normal marrë që ju komplimente, djeg, ty t'ka djeg. normal që ju Mos u nis djeg, privetit kur normal tjetë ka që ju marrë djeg. Na komplimente, ty djeg t'ka për qa na djeg. djeg? Përkundrazi, kur Po për tjetë qa ka na djeg marrë mi aman, komplimente, aman, mi për qa na Mami djeg ka mi që me aman. thotë unë i mirë Goca pas dhe prapë, gra, ke bë goca dama. dhe gra, Benita, goca dhe Benita, gra. Mos u nis privetit kur tjetë marrin komplimente ti një shkeq, Benita, se na nuk jena ashtu. Aurora! Qa do me thënë goca dhe gra, Aurora! mi Benita? Qa? ha? Qa? Qa do me thënë goca dhe gra? Foli çik qetë, ha? Goca Qa dhe... do me thënë goca dhe gra? Se kjo është gocë, disa dua sene, që po talleshe jo me me mua. hige, jo Unë du shpirti nejt jam. mbi kokë, S'mirret edhe duke Benita. thënë mos u dorëzo. Nuk mirret Benita. Ndërkohë ti s'kishte ndërmend dil, dilje fare, bëje lojra. Me skuthe s'mirret Jo, Benita. jo, skuthe je ti. Ja, jo. Ti je skuthe që po ja Momentin zhyt që t- ja. Klodit edhe po na tregon Ja. lotët e Momentin që po dhimbshme. është fake. Jo. Ec, moj. Mu thoma menimin prej Fake, fillimit komplet, që nga ki, jo. fillimi deri në fund. Jo, kur i ki punë të mirë me mi thonë fjalë të Nga mira, fillimi deri në fund, kur i ki bo, punë bo, të mos keq, merr me mi fjalët thonë e fjalë të Londrimit, këqija, thuj ndonjë jo, gjë tatën origjinale. Jo, hiq. Thuj ndonjë gjë tatën Marrë origjinale. do të me të ardhë, nuk kom kajt për te. E vërteta dhëm, zemra ime, Ik, ik, ke ik. drejt. Marrë do të me të ardhë. Jo, fare s'më vjen.